Ua, ça super lajmi mora, ta marr në telefon. Zoti ma, kush i bie telefonit tash? Oj ma, të lutem, mos më zgjo se është e shtunë sot, s'kam shkollë. Ça mami, moj jam Klara, moj akoma je në gjumë ti, çou moj se ngele shtrit si lopë, çou. Si je mami ti? Çka Klara me vërte? Ha mami ti, ça ke që merr në telefon, nuk më le të flej gjumë rehat. Lëre, lëre, po ngjoj çik ça kam marrë vesh, moj ti s'ke për ta besu, o zot. Fol se të ngjoj. Moj, ai çuni që kemi klasa paralele, ai gjati, ai bukuroshi, ai që merret me basketboll. Do ikin nesër në party, do ikim dhe neve atje, hajde të lutem. Po gërhet mi? Moj, më ngjon apo s'më ngjon? Po ha mi dhe ti shumë mirë, nesër është festa, s'është sot, më le të flej gjumë një herë. Shumë bukur, shko prej biletat, shkruaj atij robit, do kënaqemi. Po ai futbollisti, do jetë ai. Shumë bukur, po s'kapëm njërin, kapim tjetrin. Hajde, moj ti po më hahet byrek me gjizë tani sa u zgjova, do ikësh ma blesh një të ma sjellësh në shtëpi. Ça byreku me gjizë mi, edhe du dobësohem, thot edhe du byrek me gjizë. Çou mi çou, lëviz prej venit. Po ik moj me gjithë dietë, ku marr vesh nga dieta tu, unë po më hahet byrek me gjizë, kjo thot, maj dietë. Ik mi se po më hahet aty, po më sharro barku për bukë. Hajde, ik herë, shko ma bli dhe hajde, po të pres shtëpi. Hajde, ciao. Uf, s'më la të flej gjumë rehat kjo mu. Në qoftë se ju pëlqeu kjo video, jepini like, komentoni, bëjni share dhe follow këtu në TikTok kush nuk ka akoma. Hajde, më lini të flej gjumë tash.